Përshëndetje të nderuar teleshikues, ritakohemi në intervistën e javës. Sonte kam të ftuar në studio koordinatorin nacional për kulturë, rini dhe sport, i cili është mjaft aktiv kohëve të fundit në takime të vazhdueshme në terren me kryetarët komunave së të tani ka filluar edhe takime me drejtor të shkollave nëpër komunat e Kosovës, por cili është qëllimi i këtij aktiviteti. Është miratuar tashmë një program nacional për rininë. Por çfarë përmban ky program, do mësonin vazhdim bisedën që do e kemi me zotin Rexhep Hoti. Natyrisht kjo është pjesa e parë e intervistës. Rexhep Hoti është edhe nënkryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, që është në një proces zgjedhor të brendshëm aktualisht. Do të flasim edhe për temat aktuale politike. Mirëmbrëma, mirëseardhët. Mirëmbrëma. Brenda një periudhe jo shumë të gjatë, në fakt kemi ardhur te s'po them vetëm të disa broshura që i kemi këtu përpara në tavolinën që e kemi në studio, por një program për rininë, një program që po përpiqeni t'ua shpjegoni njerëzve që marrin vendime nëpër komuna dhe atyre ku ju e keni në fakt pikësynimin në shkollat e Kosovës, në arsimin e Kosovës. Vazhdimisht jeni i shoqëruar edhe nga një zyrtar, zëvendësministri i arsimit dhe kulturës. Dhe çfarë keni mbërritur deri tani? Sa mendoni s'pari se keni arritur ta transmetoni përmbajtjen e këtij programi për rininë? E thatë bukur, është një rrugtim jashtëzakonisht atraktiv, me thënë drejtën, takimi me kryetarët e komunave të Republikës së Kosovës. Është një pritje jashtëzakonshme nga ana e tyre për programin nacional për rininë, i cili i dedikohet ekskluzivisht nxënësve të Republikës së Kosovës nga klasa e parë deri në 12. Pra është një program nacional për shkollën fillore, për shkollën e mesme të ulët dhe për shkollën e mesme të lartë. Natyrisht, në kuadër të programit nacional kemi edhe pjesën tjetër që është për studentët, dhe po të studentët përfshihen kryesisht dy shtyllat kryesore që ka të bëjë me kreativitetin kulturor dhe sportin, ndërkaq për nxënësit e Republikës së Kosovës. Nga klasa e parë deri në 12 përfshihen për 340.000 nxënës të Republikës së Kosovës, janë 3 shtyllat kryesore. Është ditoria, kreativiteti kulturor dhe mendimi kritik dhe sporti. Pra është një program gjithëpërfshirës i cili shpaloset nëpërmjet garës dhe i cili përcjell me besnikëri politikat e kurrikulës të cilat janë të parapara me sistemin tonë të arsimit dhe e kryen pjesën praktike tek nxënësi. Për herë të parë ne do të ofrojmë një garë për të gjithë nxënësit brenda klasës dhe për të gjithë nxënësit brenda Republikës së Kosovës. Se aktualisht nuk ka një garë në shkollat e Kosovës në mënyrë se si zhvillohet procesi mësimor, në mënyrë se si nxitet kreativiteti, në mënyrë se si zhvillohet pjesa e sportit, e dijes, e nxitjes mendimit kritik. Pra gjitha këto keni një analizë konkrete se mungojnë faktikisht? Në fakt, në garën për cilën ne po flasim, në formën e tillë gjithëpërfshirëse nuk ka pasur kurrë. Ka pasur në formë selektive, qoftë ato që janë nxitur në ndonjë komunë të caktuar, nga ndonjë shoqatë të caktuar, nga ndonjë pjesa e shoqërisë civile e tjera, por një garë gjithëpërfshirëse nuk ka pasur asnjëherë. Është për të lëvduar për herë të parë se në nivel të qeverisë kemi një vendim të qeverisë së Republikës së Kosovës, e cila ka marrë për herë të parë vendim për nxënësit e Republikës së Kosovës që ata të mbështeten jo vetëm në kuptimin e plasimit të garës për të gjithë nxënësit pa përjashtim, por kjo garë në vetvete përfshin edhe një sistem të rrumbullaksuar që për cilat edhe me dekorime të ndryshme, shpërblime të ndryshme, me dhënien e çmimeve, dhe gara zhvillohet në 3 nivele. Është niveli shkollor, garat, domethënë 3 garat për ditori, për kreativitet kulturor dhe për sport zhvillohen në nivel të shkollës, pastaj të gjitha shkollat garojnë në nivel të Republikës, pastaj niveli i Republikës komunal, në nivel të komunës, pa në niveli komunës garojnë në nivel të Republikës. Është një garë që ka një sistem vazhdimisht eliminimi, fitojnë vazhdimisht në të mirët, por në kuadër të projektit që ne kemi bërë, kemi bërë edhe projektin tjetër shtesë, është programi nacional për rininë ndërshtetror,
i cili parashet dhe garën ndështetërore, do të thotë fituesit të Republikës së Kosovës, të nxënësve të klasës së parë dhe pikë klasës së parë deri në 12, në 3 shtyllat për të cilat ne folëm, do të garojnë me fituesit e një shteti tjetër. Kjo është e veçanta, po është një veçantë tjetër që kemi bërë, që në kuadër të këtij projekti nacional, që është për të gjitha komunitetet, është përfshin të gjithë, kemi lënë hapësirën për një garë mbar kombëtare e cila përfshin 4 shtetet të fqinjën që janë brenda nesh në nivelin kombëtar, që është Republika e Kosovës, e Shqipërisë, Republika e Maqedonisë, Malit të Zi dhe diaspora. Domethënë është një garë gjithashtu mbar kombëtare që pritet në të ardhmen të realizohet varësisht nga edhe përgatitjet e ftetëve fqinj, sepse në kuadër të garës ne kemi bërë një koncept të gatshëm edhe për Republikën e Shqipërisë. Në ditët në vim do t'ja dorëzojmë Edi Ramës, është një garë që është konceptuar, ne kemi përgatitur edhe për ta, një garë të ngjashme për Republikën e Shqipërisë, që i përfshin 61 bashkitë të Shqipërisë, dhe do t'ja ofrojmë kryeministrit të Republikës së Shqipërisë dhe presim një përgjigje pozitive. Natyrisht, projektin e ngjashëm ne do t'i ofrojmë edhe shteteve tjera fqinje, sepse dituria, gara e cila përfshin shkasinë e njohje, shkasinë e lëvizje dhe shkasinë e kreativitet dhe mendim, është një garë e cila nuk njeh nacionalitet, por është një garë që lidhet për të gjithë kombët, pavarësisht nga përgatësinë teoretike. Keni marrë një model caktuar në këtë program që po e promovoni? Në fakt, programi është i mbështetur më tepër në mundësinë e garës së amerikanizmit, është një mundësi e cila ju ofron të rive që ata për herë të parë ta kenë hapësirën e vet dhe gjithsesi ta gjejë fushveprimin e vet dhe ta jep maksimumin në fushat për cilët ai e njeh dhe ka potencialin më të madh për të dhënë, qoftë në sport, qoftë në dituri apo qoftë në mendim kritik dhe kreativitet. Duhet një sipërmarrje goxha e madhe sepse është një hapësirë që përfshin mira nxënës, futi këto edhe mësuesit, natyrisht sepse ata do të ndihmojnë shumë në pjesën e realizimit të këtij programi. Ju duhet pastaj edhe një buxhet i konsiderueshëm. Këtë pikpamje, sa e shihni të realizueshëm në një afat shumë të largët, sepse në letër mund duket i bukur, kështu si e thoni mund tingëlloj mirë, por kur jep nga të zbatimi, ju e dini, se jeni pjesë e jetës politikës sa vjet, pjesë e mediave, jo gjithnjë gjërat e bukura funksionojnë në jetën reale. E tha të bukur është një çështje e cila mund të tingëlloj bukur në teori, por pjesa praktike mund të jetë më e lodhshme, më e dërshitur. Është një projekt i cili përfshin 340.000 nxënës të Republikës së Kosovës, është domethënë gati gjysmë milioni. Është një projekt që përfshin 24.000 mësimdhënës të Republikës së Kosovës, është një projekt që përfshin 1.200 shkolla të Republikës së Kosovës me drejtori, 1.400 pa drejtori. Është një projekt që përfshin gjithë prindrit, është një projekt që përfshin shoqërinë civile, është një projekt kompakt, sepse më lejoni të them që arsimi në Kosovë nga 11 marsi vitit 1981 e gjerë më sot është pjesa më e dhimbshme e atë dheut, e cila në vetvete... Kujtojmë edhe testin PISA sa për t'ju ardhur në ndihmë për të kuptuar gjendjen e nxënësve, nivelin e nxënësve. Po pra, pikërisht, do të thonë edhe ajo, edhe vlerësimet nga jashtë. Janë indikacione të fuqishme, pavarësisht se ne nuk është dashur ndoshta PISA të na zgjojë, por ndoshta ne edhe nga hutia politike nuk kemi dashur të pranojmë një sfidë të dhimbshme në raport me arsimin dhe disa sfera tjera. Por, unë thash nga vitit 81 e këndej, arsimi është pjesa e cila ka mbartur mbi supe edhe misione tjera që s'kanë bëjnë veç me arsimin. Arsimi ka mbajtur edhe misionin e atë dheut, të lirisë, ka mbajtur misionin e burgut, misionin për të mbrojtur vlerat, misionin për të mbajtur një identitet shqiptare tjera. Me fitera, arsimi ka vdek dhe është ringjallur, dhe ndërkohë është dashur të mësoj shkronjat dhe ndërkohë është dashur sërish edhe të mësoj tes përpara krahas së shoqërive që e kanë rrethuar shqiptarët. Flas veçmas për pjesën e Kosovës. Kjo ka qenë një gjë shumë e vështirë për arsimin. Dhe natyrisht mandej ju e dini mirë, ka ardhur pozicioni i tranzicionit, largimi nga shkollat. Pastaj erdhi prap tranzicioni tjetër i pas luftës dhe sërish tashi edhe kjo faza e vonshme e cila ka marshuar me kurrikula të shumta, të nduarta nga sisteme të ndryshme dhe realisht nuk është e lehtë ta gjesh një qetësi të përshtatshme ku arsimi ta gjej vetveten.
Por duhet themi që arsimi është pjesa më vitale një kombi. Nuk ka vlerë më të madhe për një shtet, për një kombë se arsimi. Arsimi përshon më shumë se diamantët e një shteti, më shumë se ari, më shumë. Është fuqia më e madhe e një kombi, po është fuqia më e madhe e humanizmit të një kombi. Është fuqia më e madhe cila përcakton të ardhmen. Me të drejtë nga Fukuyama dhe mendimtarët e më vonshëm e kanë përcaktuar që arsimi për shembull në Amerikë i tekalon mundësitë e një sistemi edukativ. Është klasë, me fjalë tjera është investimi më vital i një kombi. Nuk ka pa arsim asgjë. Liria nuk mund të kuptohet pa arsim. Ju ne mund ta marrim ekonominë digjitale të Shtetit Bashkuar të Amerikës që me një çip të vogël, të gati pothuajt pa dukshëm, mund të fuzësh brenda atij miliardat. Do të thënë, ka avancuar aq shumë arsimi, shkenca, saqë ne duhet t'i rikthehemi fuqishëm, por ne shqiptarët në Kosovë kemi edhe detyrime shumë të mëdha ndaj arsimit, ndaj fëmijëve tanë. Kosova po mbetet pa fëmijë. Ne duhet të ofrojmë një program nacional i cili duhet ta rikthejë gazin të fëmijët, duhet në rrugë në sheshe, në shkolla, duhet kthehet gjallëria e tyre, ajo kthehet përmes garës, përmes aktiviteteve, përmes një komunikimit të tyre intenziv. Kam takuar me dhjetra prindër që kanë pasur mundësi të kanë fëmijët në gara të ndryshme. Dhe atmosfera në familjet aty në prindërve është krejt ndryshe. Fëmijët e tyre komunikojnë me prindër për garën, për se si rrjedh procesi, çfarë ka bërë, cilat janë gjasët i që ai ta fitojnë një garë, çfarë është duke mësuar e tjera. Mandej është mësimi i punës edhe individuale, është mësimi i punës kolektive e tjera. Ky është një program i cili realisht është konceptuar në një kompaktësi të sistemit dhe është i rumbullaksuar edhe me udhëzuesit përkatës. Po, pak që ju i keni me vete udhëzuesit për cilën lloj të garave që keni planifikuar. Po, për secilën lloj të garave janë pikrit në sport, në kreativitet kulturor, janë udhëzuesit që e përfshin edhe duhet ndërtoj një mekanizëm zbatues i tërë kësaj apo jo? Në fakt një mekanizmi është në shkollë. Hierarkia është këshilli drejtues i shkollës, janë drejtorët e komunal, është kryetari i komunës, është koordinatori, është Ministria e Arsimit, është Ministria e Kulturës, janë ministri të tjera mbështetëse, sepse ky është një vendim i qeverisë, janë mësuesit, janë prindërit. Por asgjë nuk funksionon po që se nuk shkon gjithçka te nxënësi. Të gjithë ky mekanizëm që e përmenda, ne ekzistojmë për nxënësit. Edhe është bukur që për herë të parë qeveria rikthehet të një program nacional i cili nuk ndërlidhet me tendera, nuk ndërlidhet me investimet të mëdha. Është përtypur shumë lehtë në qeveri kjo nisma juaj megjithatë. Në fakt nuk ka pas edhe kundërshtime të mëdha përveç pozicionimeve të caktuara. E vërteta është se nuk është marrë vesh fillimisht. Sepse duket se po i hinin hiset ta zënë Ministrisë së Arsimit, një koordinator për kulturën, një sport, kjo është pikrisht në pikpamjet e parë jep atë përshtypje. Duket se është për arsimin apo jo? Në pikpamjet e parë jep atë përshtypje. Në fakt është e kundërta. Ne do të jemi, si thuaç, nëse do ta realizojmë punën si duhet. Ne do të jemi engjëll i mbarojtës i Ministrisë së Arsimit. Dhe Ministria e Arsimit do të ketë ballën e hapur brenda një kohe shumë të shkurtër për të treguar para botës se ka ndruar edhe cilësia në arsimit. Ministria e Arsimit përmes programit nacional të koordinatorit nacional do të ketë mundësi të arrijë cilësinë, do të ketë mundësi të rikthejë nxënësit, ta ndel shpërnguljen, të jep hapësirë të rinjve, ta rikthejë garën. Do të ketë mundësi të ndihmojë edhe arsimtarëve dhe mësimdhënësve që kanë nevojë për ndihmë, sepse ky program bazohet në sistemin i cili e përcjell për shembull botimin e të gjitha testeve. Testet do të botohen, përgjigjet do të botohen, do të jenë transparente. Kreativiteti dhe mendimi kritik, të gjitha krijimet e nxënësve do të botohen, ato që janë për të incizuar do të incizohen, ato që janë për të fotografuar do të fotografohen, ato që janë për të vërë si të tilla krijimet individuale do të mbesin ashtu autonome. Në fjalë do të krijohet edhe arkiva e kreativitetit të fituesve të garës së Republikës Kosovës. Dhe Ministria e Arsimit, në fakt, Ministria e Arsimit, ky program, nëse do ta realizojë vetveten, do të jetë engjëlli i mbrojtjes jo vetëm për Ministrinë e Arsimit, por për kulturën, por unë mendoj se për gjithë shoqërinë e Kosovës. Prandaj programi në mënyrë të mrekullueshme ka gjetur një mbështetje të gjithë spektrit politik dhe vërtet është një program që nuk shikohet fare nga prizma politike.
është hera parë, me gjithat unë jam nën kryetari një partije. Se politia ka gjumë dhe veta ku do në shkolla, edhe në këto shkollat e nivellit Çuditërisht programi është mahnitëm nga kryetarët e komunave, të partive tjera që të hapin zemrën dhe dyert edhe mundësinë e bashkëpunimit me një gatishmëri të tillë. Kjo është fascinuese, do të thotë se ky program për nxënësin dhe për rinin vërtet nuk janë ndasi politike dhe kjo është e bukur e programit. Ne për atë arsye kemi punuar natë ditë, do të thonë kemi në denë mëngjes me mujtë të tërë derisa është realizuar projekti, sepse kemi dashur ta nxjerrim një pjesë të gjysmëvjetorit që të starton programi në mënyrë që mos shkojë krejt viti kot. Pa bërë diçka. Pa bërë diçka, edhe unë mendoj se jemi në rrugë të mbarë. Tash kemi zbritur të bashkëpunojmë edhe me drejtorët komunal dhe lidhja hallkat. Ne sot i kishim 2 në fakt dhe do të kemi vazhdimisht se ka shumë intenzive, po më lejo të them që absolut edhe komuniteti serb, komuniteti është shumë interesuar për këtë, si në pjesën lindore, veriore, perëndimore të gjithë anët e Kosovës, komuniteti turk gjithashtu, komunitetet tjera gjithashtu, madje ata që kanë kërkuar nga kryeministri që t'u lejohet edhe nga një koordinator për komunitetet e veçanta për ata serb, turk dhe për komunitetin bosnjak që kryeministri e ka bërë me kënaqësi, është një projekt që për nxënësin vërtet janë duke vrapuar të gjithë. Dhe jam mirënjohës për këtë punë. Mund ta dinamizoj themi jetën në shkolla dhe mënyrën se si zhvillohet një pjesë që ndoshta e ka munguar, por infrastruktura ju dini nëpër shkolla, sepse është investuar shumë në shkolla, janë bërë shkolla, janë bërë si janë bërë, por hapësirat në disa shkolla, një pjesë të madhe në fakt mungojnë. Për shembull ka një garë sportive. Ku do të bëhet ajo? Ka një garë për kreativitet kulturor, do të bëjnë teatr, do të bëjnë një performancë etj etj. Mungon hapësira. Shumë nga shkollave publike ju dini si janë. Dhe në gjendje janë, sa nxënës janë në klasë, mos flas te kjo pjesë tjetër. Pra, në këtë aspekt si keni menduar që do ta përshtatni programin dhe do gjeni atë rrugën e realizimit? Në fakt, sa i përket kreativitetit kulturor dhe mendimit kritik, është një çështje që realizohet më lehtë. Ne kemi bërë edhe tabelare të ndryshëm të regjistrimit, domethënë nëpërmjet shoqërisë civile, nëpërmjet federatave të sportit, nëpërmjet organizatave të ndryshme që kanë organizuar gara, në ndihmën e tyre janë hartuar të gjithë udhëzuesët dhe ne i falenderojmë jashtëzakonisht, kanë bërë një mund të jashtëzakonshëm. Është bërë një punë e madhe derisa është ardhur deri këtu. Do është një ndjesë dhe investim e njerëzve të padukshëm për që kanë investuar shumë. Është shumë e drejtë kjo që e ngritni ju. Domethënë infrastruktura nuk është një çështje që nuk luan rol. Qofse e marrëm te kreativiteti kulturor dhe mendimi kritik mund të jetë më e lehtë sepse kjo mund të jetë më e vështirë në kuptimin e tematikës, për shembull, e marrëm debatin që nuk është praktik në shkollat tona, por ne kemi një prej shtyllave kryesore debatin në klaset e shkollën e mesme të lartë ose esejën hulumtuese të tjera. Do të thonë, janë tematika të ndryshme të cilat ne kemi bërë edhe udhëzuesit dhe si do të shkojnë, si do të bëhen, çfarë do të kërkohet prej nxënësve të tjera. Janë hartuar vëzhguesit, është hartuar edhe buxheti, si do të paguhen, si do ta zhvillojnë ndeshjen në referat, si do na ndihmojnë federatat e tjera. Mande kemi shumë federata që na kanë ofruar donacione dhe pa filluar gara. Por për shembull, për marrim sportin, që është pak më indikative dhe shumë që kërkon një infrastrukturë. Kjo na ka imponuar nevojën që fillimisht të fillojmë me sistemimin dhe institucionalizimin e sportit me 4 disiplina kryesore, me futsal, me atletik, shah dhe volejboll. Kemi përzgjedhur këto disiplina për shkak se janë disa faktorë bazë që na kanë detyruar. E para, faktorin e gjinisë, përfshin të gjitha gjinive, përfshin punën ekipore dhe punën individuale në kuadrët e nxënësve, përfshin mundësinë që nxënësit të kenë një përzgjedhje, nëse s'do të luajë futboll mund ta zgjedhë volejboll, nëse s'do volejboll mund ta zgjedhë të bëjë atletik, nëse s'do atletik mund ta zgjedhë shahun. Por lind pyetja pse nuk i kemi shtyr disiplinat e tjera. E para nuk i kemi shtyr nga frika se do të bënim diskriminim për shkak se infrastruktura nëpër shkolla nuk është e njëjtë dhe ne nuk mund t'i zhvillojmë, për shembull, për marrë çështjen e basketbollit, nuk mund ta zhvillojë në një komunë
të largët basketbolin, si që do të mund që ta zhvilloja në Prishtinë, fjala vjen. Dhe mundësi. kjo na ka bërë të mundshme që në fillim ne të kursehemi nga shumë disiplinat e tjera, të cilat me kalimin e viteve do të inkorporohen në sistem, sepse i gjithë sistemi është i bërë të tillë që është i bërë për të përfshirë të gjitha disiplinat. Se një nxënës e ka të drejtën ta merr vetëm një garë. Pra nuk mundet edhe me përjashtime, janë hartuar edhe kur rastet e tjera. Kur një nxënës mund të merr 2 gara, por aty duhet pyetet arsimtari, prindi. Janë disa specifika, sepse ne duhet kemi kujdes që gara nuk duhet ta përmbys kohën e mësimnxënjes, por ta merr vetëm kohën e saj të aktivitetet e lirë dhe kohën praktike realisht të mësimnxënjes, për çka edhe arsimtarët e realisht do të kenë mundësi shumë më lehtë të bëjnë vlerësimet e tyre në raport me nxënësin. Por të kthehemi të aspektet e fushave, të infrastrukturës, si thotë. Por në qoftë se fjala vjen në një bisedë edhe me kryetarin e Prishtinës, zotin Ameti, në qoftë se Prishtina për shembull do të ketë nevojë që të edhe ose një qendër tjetër të ketë nevojë për një disiplinë sportive, duhen 10 shkolla të merren, të bashkohen, të bëjnë nënshkrimet e nevojshme, të bëjnë një kërkesë, nëse është infrastruktura e gatshme për ato shkolla, atëherë mund të futet si një disiplinë në vetë, por në këtë rast është çështje individuale. Për shembull, ose të shkojmë te Malisheva. Malisheva ka veçantinë e vete, ka atje bazenin, ka tjera me investimet e caktuara, aty mund bëjmë ne edhe pishinën olimpike. Po janë perspektiva të ardhshme që kur të filloj gara ne do të hapim perspektivë. Është kufizuar, po mund zgjerohet varësisht prej mundësive. Jo, absolut, do të mund zgjerohet sepse ne kemi për shembull handballin, një jashtëzakonshme, mos të flaset për shembull të judoja, nëse isha e pata edhe një kërkesë edhe tash kur u kthejën judistët nga rrugtimi që i fituan 3 medalje të arta dhe 1 të argjend nga Azerbejxhani, po. Kishin kërkesën ata që të bënim diçka më konkrete për judon, mirë po meqense se judo ishte shumë specifike, atëherë në konsultim me kryeministrin dhe me njerëz që realisht mund të marrin vendimet, u dakorduam që të fillohet në 2 pilot projekte sa i përket judos, njëon me qendrën në Pej dhe Istog ku përfshihet Deçani dhe Klina, njëon në qendrën në Mitrovic ku përfshihet edhe Vushtria, domethënë edhe judo të jetë si 2 pilot projekte, domethënë është e vetmja kjo pjesë që realisht ne kemi pranuar të janë pilot projekte, për ndryshe sistemi vlen për gjitha shkollat e Republikës Kosovës dhe gara vlen për të gjithë. Në qoftë se ka infrastrukturë të nevojshme, fjala vjen në Prizren ose në Frizaj, edhe thot Frizaj, ne duam ta avancojmë në çështjen e handbollit që është një sport që aty ne është kon shumë përdorur, atëherë 10 shkolla mund të mblidhen ta bëjnë atë shkollë derisa ne në nivel qendror nuk i përcaktojmë dhe nuk i vlerësojmë kushtet e nevojshme të infrastrukturës për të instaluar edhe sportet e tjera. Por në kuadër të sistemit të garës që bëhet për nxënësit, kur fjala është për sport, realisht është e njëjta kohë, sepse të gjithë nxënësit do është më mirë nxënësit të ketë 10 mundësi për të zgjedhur një mundësi në kuadër të sportit sa të ketë 4 mundësi. Por këto 4 mundësi apo 10 mundësi për të zgjedhur, për të përcaktuar një nxënës vlen janë të lidhura edhe me infrastrukturën dhe me aspekte tjera natyrisht të investimeve. Keni bërë disa memorandume me kryetarët komunave. Çka do t'ju ndihmojnë konkretisht këto memorandume, ju si koordinator nacional për zbatimin e këtij projekti? Janë zëtime praktike në lidhje me organizimin e garave. Fjala vjen organizojmë gara në komunën e Malishevës, janë gara të organizuara dhe ka fshatra të caktuara të cilat nuk mund të zhvillojnë, nuk mund të zhvillohet futsalli, është çështja e udhëtimit, do të jetë çështja e ushqimit. Atëherë ne bashkë me komunën, koordinatori nacional së bashku me komunën, do të ofrojë kushtet e nevojshme që për shembull të mirën edhe salla me qira për kohë të caktuara për nxënësit dhe të shikohet puna e transportit dhe çështje të tjera praktike që shkon. Si janë edhe ndonjëherë edhe për shembull, ndoshta te gjinia femërore do të jemi më të kujdesshëm që të ofrojmë një mbështetje më të madhe në kuptimin e ndihmave në dresa ose gjëra tjera caktuara. Për shembull, presi që do të kemi investime më shumë, për shembull te çështja e voleybollit, sepse kemi më pak fusha të voleybollit nuk duhen shumë gjëra, po duhen rrjetet, duhen shtyllat e gjërat e tjera. Mande janë çështjet e gjyqtarëve
Për atë arsye janë të përcaktuar edhe me rregulla, duhet të shkojnë të gjitha, mendoj, sepse është e paraparë si duhet rregulla, kur do të jetë ndihma e parë aty, si do të është një sistem realisht si funksionon në botën e avancuar. Një sistem që duhet për shumë i mirë në teori, në praktikë, kur ballafaqohesh me shkollën tonë, me njerëzit që drejtojnë shkollat, qoftë me drejtarët, me arsimtarë. Ju dini, keni bërë vetë vërejtje më herët për nivelin arsimor. Aty mund të hasë në vështirësi dhe në zvarrit, ndoshta edhe për shkaqe nga më banale, le të themi. Me keni drejt Blerim, po kjo ka një specifik shumë interesant, për shkak se tash i paramendoje zhvillimin e garës në një shkollë bukur dhe në një shkollë më dobët. Gara si e tillë në vetvete do ta eliminoj këtë rutinën e vështirësisë praktike, sepse nxënësit do ta gjakojnë shumë garën. Unë jam shumë i bindur që gara do të jetë për ta mjeti. Do ketë shpërblime për të motivuar ata që janë më të mirë. Jo vetëm që do të ketë shpërblime në sport, në arte e tjera. Pikërisht pra. Më lejo të them që në kuadër të garës ne kemi brenda vitit mbi 30.000 shpërblime. 30.000 shpërblime. Po flas vetëm për vendet para. Shpërblime në firmën monetare apo në forma të tjera? Shpërblime të gjitha formave. Bursave, librave, certifikatave të rëndësishme. Kur them për shembull certifikatave, kupave e tjera, medaljeve të ndryshme, do të jenë shpërblime që i motivojnë nxënësit. Për shembull, do të jenë shpërblime që do të nënshkruhen nga njerëz artistë që kanë fituar medalja olimpike e tjera. Do thonë, shpërblimet për herë të parë çmimi do të ketë kuptimin, interesi do ta ketë një kuptim të shumëfisht, edhe të shpirtëror, edhe të garës, edhe të një shpirti garues, të një vlere që do ta bartej të shtëpia, nuk do të jetë vetëm thjesht një letër që do ta shkruaj të shtëpia se e kam fituar atë, por do të ketë peshën e vet se si ai do ta fitojë atë dhe kush do të ja nënshkruajë atë, çfarë vlerë do të ketë ose çfarë burse do të fitojë ose ku do të shkojë në një ekspedit tjetër etj. Me fjalë ne kemi paraparë çmime të shumë llojshme atraktive, por çmimet nuk janë vetëm për nxënësit. Ne kemi çmime për mësimdhënësit, kemi çmime për prindërit, kemi çmime për shoqëritë civile brenda, kemi çmime për menaxhmentin e shkollës, kemi çmime për klasën më të mirë, kemi çmime për shkollën më të mirë. Me fjalë tjera, ata që angazhohen. Edhe çështë që e vërteta është se nuk kushtojnë shumë këto në nivel të Republikës së Kosovës, ku për domethënë në krahasim me buxhetin që ka ne, buxheti është nda buxhetit 0.05% në buxhetit të Republikës së Kosovës. Sa është kosto reale e këtij projekti? E përafërt kuptohet se sakt mundi edhe kur të bëhet. Ne kemi bërë realisht kostën e përafërt, por në varet në çfarë niveli. Në nivelin e realizimit të plot 100% është 3.5 milion për një vit, për gjysmë milioni nxënës. Pra, kjo është kosto e vjetore, se ky program parashit të jetë i përdiqëm. Kjo është e vjetore, kjo është përdiqëm, natyrisht, jo vetëm që është i përdiqëm, po për shembull ky program ka të bëjë Programi Nacional për Rininë ka të bëjë 3 herë me një nxënës. Do të jenë 3 herë mundësia pra në shkollë komunë dhe në universitet. Jo vetëm ajo, për shkak se nxënësi nënshtrohet edhe diturisë, edhe edhe kreativitetit kulturor, edhe sportit. E kjo i bie që diku programin nëse i bëjmë në numra të gjithë nxënësit që merret programi janë mbi 1.300.000 nxënës, që realisht programi ndërlidhet me ta. Tjetër është pastaj edhe gara, pa llogaritur garën në nivel të komunave dhe në nivel të Republikës. Me fjalë tjera, është një garë e cila në sistemin e vet e standardizon dhe institucionalizon garën si vlerë. Natyrisht në raport me ekspertët dhe pedagogët është bërë një hartimi kujdesshëm për klaset e para, dyta, sepse gara aty duhet ketë një karakter tjetër që të për shkak të moshës e tjera. Janë paraparë edhe aspektet e moshës së gara, kur duhet fillojë dhe për cilës klasë e tjera. Është një nivel pak më i ndihshëm dhe për atë arsye është bërë një zmbrapsje. Më tepër janë paraparë gjëra që i parasheh kurrikula, po jo të zbatuara në mënyrë absolute në formë të një gare, por më tepër të plasuara në formë të lojës. A ju ka refuzuar një kryetar komunë të bashkëpunojë të bëjë memorandum me ju për të bashkëpunuar në zbatimin e këtij projekti? Jo vetëm që nuk na ka refuzuar, por është e çuditshme gatishmëria e kryetarëve të komunave. Unë më shumë deri tash kam nënshkruar me kryetar të opozitës realisht.
pothuaj me gjithë kryetarët e LDK-s gati pothuaj i kemi mbaruar në shkrim. Është e çuditshme që programi lënë në fund. Jo, nuk e kemi lënë në fund, me thënë drejtën se nuk ka menduar realisht në të thënë këtë çështje. Unë e kam menduar më tepër shtrije në kuptimin hapësinor, por nëse unë shkoj në pe, kryj në pe, për njëjtën ditë edhe me Istogun, edhe me pe, se është e njëjta rrugë. Por e bukur është se kryetarët ajo që më jep shpresë është se politika është pjekur për të bërë një program nacional për rinin për të gjithë nxënësit, për ta kthyer kryt nga fëmijët tanë. Edhe fëmijët ne e ndalim shpërnguljen e nxënësve përmes këtij programi. Përkundrazi, ky program do të ketë kompeticion edhe në raport me diasporën dhe me nxënësit e tyre. Ne do t'i ftojmë ata këtu në garë. Ne do të kemi mundësi t'i lidhim më tepër edhe nxënësit që janë në republikat e shteteve tjera, për të ardhur për të bërë garmin ne. Realisht ne kemi filluar ti krijojmë kontaktet e para, ndërkaq që në Maqedoni, në Preshev, në loginën e Preshevës e kam shpalosur së pari programi nacional, në Mallzi e kemi shpalosur programi nacional dhe ata janë duke punuar në mënyrë intensive për t'u përgjigjur programin njësoj se komuna e shkollat në komunën e Preshevës do të janë të inkorporuar në kuadër të Republikës së Kosovës. Mos po bashkangjitet Lugina, pastaj hyn. Unë vëshlasë, unë Blerim nuk e them për të bërë politikë. Mua më intereson ky program për arsimin, për dijen, për kulturën. Po ata kanë ankesën pak Luginë te pjesa e arsimit shumë. Shiko, ajo është çështje tjetër. Ne do t'i ofrojmë programin me cilin ata do të mundin t'i ofrojnë nxënësit për t'i futur në garë dhe për t'i ofruar një sistem me çka ata do të arrijnë më lehtë të mësinë nxënja dhe do të avancojnë më tepër për të qenë të aftë të përballen edhe me zhvillimet më të fundit të avancuara të shkencës dhe të metodologjive dhe formave tjera të cilat realisht ne s'po i nxejmë dot, sepse ne kuptojmë se një kurrikul ndryshe zbatohet me një shtet i cili realisht i ka me 10 mira komponente të nevojshme se si ta zhvillojë arsimin, ndërkaq ne kemi komponentet që mund t'i nëmbrojmë në gishta janë shumë primitive ende sepse kemi qenë një popull i pushtuar dhe nuk kemi pasur ende kohë të mirëmi realisht me arsimin. Unë thash në fillim, arsimi ka qenë, arsimit e ne, arsimtarit e ne është dashtë bërë, edhe luftëtar, studenti, është dashtë bërë të luftëtar. Ka qenë para luftë, po pas luftë u bën gati 2 dekada, nuk është se s'ka pas kohë për të bërë më tepër. Arsimi nuk është mekanizëm që sillet aq shpejt. Dhe më thonë, kur shkon ndonjëherë në Angli e shef hec rrugës edhe shef në atë rrugë, 1000 vjet ka pas luftë reale, në kuptimin 1000 vjet ka pas universitet të pandërprerje, lufta do të ketë pas, po 1000 vjet ka pas universitet, tash më mend, ose ka pas 500 vjet të pandërprerje, ose ka edhe ndërtime që janë qindra vjeçare, domethënë, edhe vlerat materiale, edhe vlerat shpirtërore kanë ruajtur një kontinuitet të jashtëzakonshëm. Në qoftë se shohin Kosovën tonë, ajo duket sikur çdo vit e shkreta lind prej ditës parë, sepse ne jemi shumë të ri ende, të them kushtimisht, për të ngritur në nivel për t'i bërë të gjitha punët, sepse nuk ishim deri dje të lirë për të vepruar ashtu si duhej. Ishim në shërbim të shumë çkafit tjetër, pa dashje, dhe tash nuk mundemi me gjitha tash, nuk duhet ta arsyetoj edhe as politikën, as shoqërinë, as kolektivitetin në kuptimin e por realisht nuk mundemi edhe aq shpejt të zhvillojmë të arrim të tjera që kanë kontinuitet 1000 vjeçar dhe ne që nuk kemi një kontinuitet. Po kjo do thotë që nuk mund bëjmë gjëra më të mira sa i përket. Fakti që ne kemi individualistë të fuqishëm. Fakti që në Republikën e Kosovës, sidomos në fushën e artit, në fushën e sportit, Kosova është një vend që ndëgjohet pothuajse sa ndëgjohen edhe shtetet tjera që kanë 10 miliona banorë dhe kanë traditë jashtëzakonshme. Dhe mos flas për specifikën e judës o disa sporte tjera që e ngrisin Kosovën në nivelin e shteteve më të avancuara të sportit të judës. Por flas edhe për aspekte tjera, do të thonë nuk është rastësi që talentet në kuadër të Republikës së Kosovës janë të shumtë. Ky projekt edhe gjithashtu ka të bëjë edhe me talentet, është e hartuar edhe mundësia se si do të përzgjidhen mandej talentet prej të gjitha fushave, si do të shkërrjedh çështja puna e tyre, si do të bëhet klasifikimi e deri te mundësia e lidhjes së kontratave të tyre, sepse talentet në fusha të caktuara lindin si qysh në shkollat e mesme, shkollat fillore. Ka mundësia pa që të vinë jeni
jeni idealist se vërtet do negojnë ngritjen e cilësisë arsimit, se jo dini që janë pak ndara gjërat, mundësia e garave, mundësia e debatit, mundësia e nxitjes mendimit kritik, por nga ana tjetër mësimdhënia, mësimdhënia, metodologjia, kurrikulat, niveli mësimdhënësve janë gjëra pak që shkojnë te Ministria e Arsimit, te drejtorët e arsimit dhe gjitha këto. Beson se vërtet se ky program do të ndikojë edhe këto pra do ta quajmë do nxjisë një frym të re në arsim. Se ajo është që mungon. Nuk mendoj se do të nxjitë, unë e garantoj që do të bëj atë. Sepse paramendoni krijimi i testave për të gjitha klasat. Pi klasës parë deri në klasën e 12. Ato do të bazohen në kurrikulat e Republikës së Kosovës. Do të hartohen nga njerëzit më të aftë që ne realisht i kemi, në qoftë nevoja do të kërkojmë ndihmën ndërkombëtare të ekspertëve ndërkombëtar. Do të botohen pyetësorët, do të botohen përgjigjet, do të botohen rezultatet e nxënësve. Gjithçka do të jetë transparente. Nuk do të mshifen ato. Nuk ka nevojë nxënësi të vrapojnë një muaj për ta parë mundësinë se si do të gjej forma të themi të papërshtatshme. Të kopjoj. Të kopjoj. Për një muaj mund ta mësoj atë. S'është ky rasti për të kopjuar. Do të thotë, por ne edhe nuk i kemi mundësitë për t'i ofruar aty çfarë të kopjoj. Unë kam parë teste të cilat janë bërë për t'i treguar nxënësit që mësuesit dinë më mirë se ai. E kupton ti? Tash nuk do të hyjnë në këto gara sepse ne nuk mund t'i rregullojmë të gjitha gjërat, sepse institucionalisht ne kemi një defekt në kuptimin institucionalist në dhënien e diplomave. Dhe ky nuk është një defekt i lehtë për ta përmirësuar. Por nuk kemi të drejtë ju japim njerëzve diploma, pastaj i themi ma sjell diplomën se ti nuk je për këtë. Përmes këtij sistemi ne do t'ju mësojmë edhe atyre që kanë nevojë për ndihmë të tillë. Se kur ti fusesh në garë në test nga klasa e parë deri në klasën e 12, Ministria e Arsimit do të ketë shans për të parë edhe në semimatura kur të organizojë testet, edhe në kuadër të testit e maturës, edhe në kuadër të vlerësimeve të jashtme apo të PISA-s, Ministria e Arsimit do të jetë ballhapur se realisht punën do t'ja kemi kryer ne. Dhe është e dinjitetshme kjo punë dhe kjo është një gjë e jashtëzakonshme që kemi mundësi ta mbështesim fuqishëm arsimin. Po, megjithatë një element për ta shpjeguar, pjesëmarrja e nxënësve është vullnetare gjithsesi. Jo, nuk është punë vullnetare. Është obligative. Kjo është vendimi i qeverisë së Republikës së Kosovës, kjo nuk është punë vullnetare. Vendimi e di, po, megjithatë nxënësit se është një garë, dikush thotë mund duhet të garojnë sport për shembull. Shumë bukur. Po zgarojnë ato të tjera. Jo, ai duhet, jo. S'ka shumë afinitet, ndoshta do të thotë që nxënës dikush ka për art, dikush për gjëra të tjera. Jo, gara në kuadër të 3 garave, domethënë në kuadër të duhet t'i bën pjesë. Duhet janë të gjithë pjesë e garës, patjetër. Domethënë në kuadër të kreativitetit nuk ka nxënës që nuk di të bëjnë një lojë. Nuk ka nxënës që nuk di të bëjnë një këngë ose një vallëzim ose një pikturë ose një muzikë ose të këndoj bukur ose të bëjnë një lojë popullore. Nuk ka nxënës që nuk ka një kreativitet në shpirtin e vet. Madje unë këto s'kisha guxuar ta mendoja. Të gjithë nxënësit në vetvete kanë një shpirt artisti, vetëm atij duhet t'ia gjesh mënyrën për t'ia nxjerrur atë. Se vetë njeriu është artist në vetvete. Kur them artist, nuk kam fjalën artist në kuptimin e profesionit, e kam fjalën artist në kuptimin kreativ, e kam fjalën artist në kuptimin e mendimit, se ne kemi kreativitetin kulturor dhe mendimin kritik, domethënë ai duhet di si shkruhet një ese edhe. Kjo është ndërlidhur jo vetëm me kreativitetin, por edhe me mendimin. Se si, domethënë, është një gjë, duhet di si të bëjë një debat. Por ne në shkolla ende se kemi zbatuar atë, se kemi filluar fare të zbatojmë atë. E lere më të zbresim në nivel përpara se cili debat duhet zbatohet kallë popera, british apo të tjerë. Nuk ju duket pak idealistë, duhet ditë mënyrën si funksionon shkolla, nxënësit tanë, vjen provimi i maturës, gjysma se kalojnë dot, pastaj edhe ato obligime shkollore që i kanë aktualisht, ju e dini shumë mirë, pjesë e madhe nxënësve nuk i kryejnë, nuk i përballojnë. Pastaj vjen edhe një program që mund të jetë kreativ, mund të jap shanse, mund të jap mundësi, por nëse është obligativ, pra mund të jetë edhe këtu një pengesë te kjo. E para mendoj se s'ka asgjë pa idealizëm. Nuk ka asgjë pa idealizëm. Por idealizmin të cilin ne ofrojmë është i mbushur edhe me materializëm. Ka çmime të jashtëzakonshme. Nuk ka nxënës i cili nuk ka dëshirë të ta ketë garën. Por ti ne nuk mund të arrijmë brezin e arshëm që të mos e di çfarë është gara. E gjithë shoqëria njerëzore është gara, e gjithë jeta është një garë. Madje edhe vetë jeta dhe vdekja janë një garë. Me fjalë tjera, është një filozofi të cilën ne ose do ta bëjmë në mënyrë të pasistemuar dhe të pakdhendur,
ose do ta bëjmë në mënyrë të mirë të sistemuar dhe për cilës do të ketë fitim këtë kolektiviteti, shoqëria, institucioni, njerëzit individualisht, familje dhe gjithë të tjerë. Me fjalë tjera, është një garë e cila i mobilizon njerëzit për t'i bërë detyrat garën e vetë që realisht i takon ati, jo diçka më tepër se sa nuk i takon. Nuk do të ngarkohen nxënësit me gjëra që nuk i takojnë atyre. Por nuk mund të mbajmë në arsim në 25% të kohës arsimit. Nuk mund të jemi kombi arsimuar duke mbajtur 25% të kohës për arsim, me fal. Arsimi duhet t'i kthehet sërish kohës. Mësuesi duhet t'i kthehet sërish kohës. Nxënësi duhet t'i kthehet sërish kohës. Nuk mund të mbajmë në arsim në formë që mbajmë në arsim, më tepër rrim të shtëpia se shkojmë lidhemi me arsimin. Në qoftë se duam të jemi me sistemin e shkollave të avancuara, duhet ta bëjmë këtë. Në qoftë se duam të mbesim me njerëz të pa avancuar, njerëz të mbrapa, atëherë do të mbesim mbrapa, por unë as sa njoh popullin tim. Unë mendoj që e njoh relativisht mirë. Nuk ka popull që ka shpirt më të fuqishëm për garën. Ati duhet t'ja jepish mundësin. Këtë e ka detyrë politika. T'ja jep mundësin çdo nxënës në Republikën e Kosovës. Jo të bëjmë garë selektive, vetëm për djemë politikanëve ose për djemë të njerëzve që kanë pëtolla. Pjesëve dhe politikës e dini. Fjala vjen. Nuk e them për politikën për shkak se jam pjesë e politikës, se mund t'i bi vetë me lehtë asaj. Nuk bëjmë garë në t'i zgjedhjen për disa vetë. Ato gara do të ekzistojnë në mënyrë selektive që kanë ekzistuar deri sot. Edhe janë të bukura, sepse kanë specifikat e veta. Por ne duhet mendojmë për sistemin e arsimit të Republikës Kosovës, i cili duhet të rikthehet vetvetes, sepse ka 40 vjet ai është duke lënguar dhe është duke lënguar shumë. Ne nuk mund t'i rregullojmë vetëm tjegullat dhe rrogat dhe themi që kemi kryer detyrën në arsim. E kundërta është. Kjo me cilësi që po vije. Dhe pikërisht kjo është ajo paraloja, kushtimisht themi, që ne realisht e bëjmë për Ministrinë e Arsimit. Realisht ne i parapërgatisim në ministri që se ka partia juaj. Pak është e rëndësishme kur është në pyetje ky program kush e ka ajo parti. Pak është e rëndësishme ose për mendimin tim për mua fare s'ka kuptim ajo punë. Ministria e Arsimit është e gjithë popullit të Kosovës, edhe ata duhet edhe Ministria e Arsimit, edhe koordinatori, edhe qeveria që ka marrë vendimin realisht për këtë projekt, do të jetë në funksion të nxënësve të Republikës Kosovës. Dhe kjo është e bukur. Qeveria e Republikës Kosovës për herë të parë kthehet me një vendim të vetë përballë nxënësve, çka ndodh kur më parë. Për t'i ofruar një garë e cila ka kalkuluar edhe çmimin. Mandej me lejo të them që njeriu i cili realisht e ka vlerësuar fillimisht garë, e ka lexuar më së pari projektin, ka qenë ministri i financave. Edhe ajo është 5 milion euro në vit nuk i është dur kur nuk unë thash ajo është forma e realizimit 100%. Ai ministri i financave ju dini shifrat ishe? Shumë bukur, atje tollat tolla shumë sa është nevojshme. Me buxhetin që është tani, cili është projeksioni për nuk është realizuar ende në kuptimin e përmbylljes të shifrave dhe nuk duhet të them shifra të parafarta sepse nuk duhet i bëj temë shifrat. Edhe ministri Hamza ishte i fasionuar në kuptimin se po bëhet një program për nxënësit, sepse tha jam lodhur me asfalt. Ne duhet bëjmë diçka konkrete për nxënësit. Që nga lodhi ministri me asfalt. Ai e tha në kuptimin metaforik. Gjysmë ndoshta me shaka, po në brenda se shaka ka shumë të vërteta. Edhe ai ishte mbështetja ati ishte shumë e fuqishme rreth këtij projekti dhe nuk e kam besuar që ai djalë ishte as aristokrat në mendimin e tij për të mbështetur projekte të cilat realisht ndërlidhen me mendimin, me arsimin dhe me shkollën. Unë e kam pasur brenda partisë, po nuk e njeh që ishte as gentleman në kuptimin e gjërave për të cilat mendoja se të tjerët i kanë më pak se vetja ime. Jemi që e përmendë partinë, ndajmë të pjesa e dytë intervistës, edhe mbaruam me programin, është një proces që vazhdon të shohim se sa do arrini ta jetësoni idealizmin tuaj në këtë program. Flasim pak për politikë, sepse ju komentoni shpesh, edhe pse në rrjetin tuaj social më tepër po postoni poezi se sa qëndrime politike. Çfarë po ndodh, si e komentoni situatën aktuale? Ishte komisioneri Han, lajmi i keq është se vizat, liberalizimi, ato që presin njerëzit
mund të vi eventualisht vitin 2020 dhe ky qëndrim, kjo database vjen pas një vendimi qeverisë për t'i vendosur taks 100% madhe që vjen nga Serbia dhe Bosnia, po me Serbinë është ai konflikti i madh. Dhe kjo taks u vendos pasi Kosova dështoi ta ndarësojë në Interpol. Ka një lidhshmëri mes ngjarjeve, a vreni se ka një vendimarrje të momentit, siç quhet vendimarrje populiste dhe një ftohje të raporteve apo tensionim me miqtan, me Bashkimin Evropian, me Shtetet Bashkuara të Amerikës në rast. Nga këndvështrimi juaj. Faleminderit. Okej, më duhet ta përgatis veten të kalem nga kjo pjesa politike. Unë bëra një ndërlidhje që të marrim shumë minuta për këtë pjesë. Kosova kur 18 pasjus nuk ka gjën aq afër për të krijuar një agjendë shtetërore të përafërt me të gjithë faktorët e vet politik, qofshin ata në pozitë apo opozit, pavarësisht se ne kemi përplasje më shumë brenda pozitës indirekt se sa brenda faktorit pozit-opozit. Por kjo kohë ka një të bukur. Kjo kohë ka një të bukur në kohën kur Evropa ishte shumë hipokrite me premtimin e saj në raport me qytetarët e Republikës Kosovës, deshi zotin e kishëm një kryeminist që është Ramush Haradinaj. Pse e thaj këtë? Sepse vetëm Ramush Haradinaj mund vendos taksin 100%. Edhe du të themi hapur. Nuk mund të bëjnë të tjerët. Dhe Ramushi mund të flem të shpija një rahat që du të thot Hanit nuk e heqi taksin. Edhe nuk e heqi Ramushi. Edhe është mirë që ai e percepton njohjen e tij deri te ajo çështje. Evropa duhet kuptoj se s'mund të luaj me Kosovën. Nuk e kemi ne problemin me Evropën. Ne jemi këtu Evropa. Dje apo paradje u shënuar i 2 milionti njeri që ka fluturuar me aeroplan në aeroportin e Prishtinës. Ja, fluturojnë do të thotë janë gjithë shumica e kosovarëve fluturojnë në fakt se s'kan viza. Kjo do të thotë se shumica do të presin me Kjo do të thotë se shumica e kosovarëve megjithatë fluturojnë. Shumica e kosovarëve fluturojnë. Por ne duhet krijojmë kushte këtu për kosovarët. Nuk jam dakord ne të shkollojmë njerëz dhe të eksportojmë si sklever në Evropë. Nuk më duhet ajo. Nuk më duhet ajo. Kam ta arsimoj unë edhe fëmijët e tanë të shkojnë në Evropë për ta marrë një rrogë atje për të jetuar. Ata du ta marrin rrogën këtu. Dgjoj. Ne buxhet kemi mjaft. Republika e Kosovës ka buxhet të mjaftueshëm për të krijuar vende pune. Ne duhet të investojmë më shumë në krijimin e vendeve të punës. Më shumë në mendje për të krijuar vendet e punës. Po nuk desha dal këtu. Desha dal te vendimi i Hanit. Unë nuk e kuptoj çysh mund të vijë Hani. Çysh mund të vijë Hani në Kosovë edhe të thotë në taksën. Ai duhet ta kuptoj se s'ka peshë në Kosovë. Ai duhet ta kuptoj se ai njeri nuk ka peshë në Kosovë, sepse nuk ka peshë se nuk e ka mbajt fjalën. Ata ja kanë bërë çështjen e vizave politike. Nuk e kuptoj çysh ka pas guxim të vi. Tisha në vendin e tij, do t'i fsha dorëheqje. Çysh ka pas ftyrë të vi në Kosovë do të thotë ishte vizën jo me Serbinë. Kur Serbia në raport me neve nuk është korrekte. Le të jetë ajo korrekte në raport me neve, në rregull është. Ne nuk mund, shikoj, ne nuk mund ta invadojmë në fakt. Nëse ndërlidhi me taksën çështjen e vizave, tha janë vendet tani të Bashkimit Evropian, ato ka hezitim te Gjermania, ka hezitim te Franca. Ku është problemi? Janë partnerë të rëndësishëm të Kosovës. Mendoj se çështja e nuk është edhe kaq çështja e Kosovës mendoj se është për te faktit se i kemi plotësuar kushtet se jo. Shtetet për cilat ju i përmendën ata nuk e kanë edhe çfarë do të ndodhë me shtetin e Kosovës. Ka të bëjë kjo edhe me, ju dini, zhvillohet një dialog, është presidenti i Kosovës që ka hapur tashmë një kapitull 3 në dialogun me Serbinë. Flitet për territore, flitet për vijën kufitare, flitet për një ndryshim të asaj që ka qenë e njohur me pakon e Atisari, të asaj gjendje. Pra ka një lëvizje në të drejtim. Ndërlidhet kjo tani me të pyes një pyetje shumë konkrete se është bërë shumë fluar në këtë drejtim. Ke lexuar një faqe, 2 faqe, një rresht që presidenti i Kosovës ka ofruar diçka se çka do të jepet, çka do të merret? Jo, unë po flas ato që e thotë që thjesht për korrigjimin e ofirit. Opinioni i presidentit. Atë nuk e di kush e ka lexuar. Opinioni i presidentit unë e marr si një opinion i presidentit.
Dhe politika në Kosovë nuk ka pse shqetësohet as për opinionet të presidentit, as për opinionet të kryeministit, as për mazhorancës dhe as opinionet të medias, por ne duhet ta bëjmë atë në një komunikim normal. Ku është interesi i Republikës Kosovës? Kaq e thjeshtë është. Dhe nuk kemi pse çoroditemi, nëse unë kam një mendim tjetër, ti e keni mendim tjetër. Republika e Kosovës ka krijuar një mekanizëm në vetvete autonom, demokratik, që e ruan pavarësinë dhe sovranitetin e vet. Le të thotë kush çfarë të doj. Çfarë dush pozitë që të ketë dikush. Republika e Kosovës ka mekanizëm përmjet kushtetutës së saj që e ruan pavarësinë dhe sovranitetin e vet. Dhe sovraniteti dhe pavarësia e Republikës së Kosovës nuk mund të zhbëhet nga njerëzit që flasin me individuale kurrë. S'ka shanse hiç. As teorike. Ne nuk kemi përse bëjmë zhurmë për asgjë. Ne duhet të ballafaqohemi dhe të ulemi të bisedojmë shumë seriozisht. Ne duhet të mësohemi të respektojmë edhe opozitën kur bëjmë politikë, po edhe opozita duhet të mësohet të respektojë mazhorancën. Ne duhet të mësohemi kur dikush fiton, ta urojmë, të jemi kritik, por të mos shmendemi në atë përzierje që ne të kërkojmë për ta mbytur ende pa e kryer punën e vet që e ka nisë. Ose dhe e kundërta. Ne nuk mund ta faqejmë opozitën në qoftë se opozita s'di ta bëjë qeverisjen. Duhet jemi më të avancuar në plasimin e mendimeve dhe të kritikave kur mendojmë ndryshe. Qëllimisht e pyeta. Ke lexuar gjysmë faqe ti për korrigjim kofish? Unë unë nuk kam lexuar. Kur? Unë kam dëgjuar që kërkoi luginin e Preshevës dhe s'lviza asgjë nga pjesa e Kosovës. Është një fjalë popullore, ajo që thot presidenti. Shumë bukur. Unë thash opinionet, unë thash ke lexuar. Nga e thëna në të bërë, populli thotë është një det i tërë. Dhe në këtë det të tërë besoni se Kosova merr luginën në këtë negociim me Serbinë në fazën finale, arrit një marrëveshje dhe Kosova mbetet kështu si është. Personalisht mendoj që Kosova nuk bën asnjë veprim pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e para. E dyta, nuk jam profet për ta ditur se çfarë do të jetë përfundimi i dialogut, por jam shumë i bindur se ky dialog do të përfundojë në raport me Shtetin e Kosovës, ashtu si do të vendosin Shtetet e Bashkuara të Amerikës në interes të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Dhe ne në bashkëpunim me ta, opozita apo opozit, qoftë ajo, sepse Kosova është kufiri më lindor i ruajtjes së civilizimit perëndimor dhe më vjen mirë që ambasadori që sapo erdhi e tha në mënyrë shumë të bukur. Përmendëm miqësinë. Nuk ka dy shtete të tjera në botë që ka një miqësi të tillë siç ka Kosova me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e njohin vetëm pozitën apo opozitën, nuk e njohin vetëm presidentin apo kryeministrin. Në radhë parë e njohin interesat e qytetarëve të Republikës së Kosovës, në radhë parë e njohin kushtetutën e Republikës së Kosovës, në radhë parë e njohin gjithë klasën politike dhe ne tash të 18 kemi një përvojë shumë konkrete se si ata funksionojnë në raport me ne. Republika e Kosovës duhet të investojë në vetvete, duhet të investojë në arsim, në shkencë, në kulturë, duhet ne të kryejmë detyrat tona se i kemi. Çështja e dialogut në raport me Serbinë është tepruar shumë nga ana e Serbisë, na kanë provokuar së tepërmi, e kanë keq përdorur mirësinë e Republikës së Kosovës për dialoguar me vite të tëra në raport me ta. Ne kemi bërë dialog me një shtet që ka bërë gjenocid ndaj nesh, kemi gëlltitur dhëmbjet tona, jemi ngritur mbi vdekjen e njerëzve tanë, vetëm të krijojmë një raport të fqinjësisë së mirë. Por nuk mundet një ministër i Serbisë, një president i Serbisë, një mekanizëm i tërë i tyre të angazhohet për të na shkatruar neve vazhdimisht. Kosova nuk është koloni ekonomike e Republikës së Serbisë, më fal. 18 vjet pas luftës, Serbia është më fuqishëm sot në Kosovë se sa ka qenë në kohën e sundimit të Miloševićit. Ajo sot nga Kosova merr mbi 500 milion euro. Domethënë, me letra, dhe 530 milion, në të zezën e merr 1 miliard. Flasin nga burime shumë serioze të njerëzve që i njohin vërtet problematikën. Dhe jam interesuar shumë për këtë çështje. Duke mos e përfshirë në këtë drejtim që po flas as energjetikën, as postën telekomit. Do thotë, për 18 vjet Serbia ka marrë në Kosovë minimalisht 18 miliard. E çfarë dëshiron të lunë ende me neve e gara ajo puna, për ç'është? Ne mund ta kuptojmë dhëmbin e Serbisë që dëshiron të adaptohet, sepse
ka lindur Republika e Kosovës, është zyrtarizuar, është bërë shtet. Pra e duhet ketë konsiderata për fqinësin tonë. A e duhet ketë konsiderata për ne, sepse ne kemi krijuar liri për Serbët në Kosovë më shumë se kanë Serbët në Serbi. Ta themi në mënyrë hipotetike, po është shumë e vërtet, sot t'jesh Serb është t'jesh me fat në Kosovë. Këtë gjithë shka t'hapër. Qëfar do Serbia nga ne? Do t'na maj neve koloni ekonomike? Nuk mundet. Nuk mundet do të. Sepse ne jemi fuqi sot. Dhe kjo nuk është në kërcënim. Është forcë reale e Republikës Kosovës. Edhe Serbia duhet të bie në tokë. Nuk mundet më të bëj hipokrizi në raport me neve. Ne nuk jemi koloni ekonomike e Serbisë. Prandaj, vendimi i kryeministrit Haradinaj është vendim që Serbin do ta djersit keq. Koloni nuk jemi, mos harrojmë jemi një vend që kemi 3 miliardë euro deficit tregtar, pra një ekonomi të dobët. Edhe me tutje po shpresojmë që të forcohet, megjithatë kjo nuk është tema Më falë, ekonomia jon po, kjo është shumë e vërtetë, po është shumë e vërtetë që kemi hyrje zyrtare më të lartë në prej shteteve shqiptare. Një rritje si shifër vërtet është. Jo, është shifër, kjo është realitet, më fal. Është 3-4% është vërtet e rritje, pra. Jo, nuk është 3-4%, është 4.7. Ka shifra ndryshme që jep edhe agjencia. Unë po flas në bazë të bankës botërore, më fal. Po megjithatë banka botërore përveç banka botërore zyrtarisht ka dhënë shifrat, se unë nuk jam ekonomist, po më lejo të them një laike. As unë jam ekonomist, po shifrat janë nuk janë vetëm për rritjen, shifrat janë edhe për varfërinë që është shumë e lartë, janë edhe për papunësinë që është shumë e lartë. Pra këto janë gjëra, është një realitet që e shohim gjithë dhe nuk mund të... E vërteta për shifrën është që kemi shifrën më të lartë. Të vërteta tjera për varfërinë nuk i kemi të sakta, por kjo nuk të thotë që Kosova nuk ka nevojë ta heqë varfërinë nga zhvillim, nga varësi nga Serbia. Por unë e fola në raport me Serbinë. Ne nuk jemi koloni ekonomike. Nëse do i qëndrojë qeveria deri në fund të saj, sepse ka presion nga BE-ja, nga perëndimi për taksën. Për shka të jemi të bëhemi koloni e Serbisë? Sa tjetë kjo qeveri? Po bisedojmë thjesht. Cili shtet në Bashkimin Evropian ka fuqi? Ti thot kryeministit Haradinaj bënë koloni e Serbisë. Më falë, Serbia i merr 1 miliard euro në vit nga Republika Kosovës në pare të thata valuta. Edhe prapë na bën dëme në Interpol, na bën dëm në UNESCO, na bën dëm, shkon blen shtete të vogla atje me pare, na bën skena, inskenime të ndryshme, na krijon vazhdimisht dëshiron të na prish perspektivën tonë. Pse? Për çfarë? Cili ishte akmarrja e Kosovës ndaj Serbisë? Duhet ta thonë hapër serbët. Pse i dham 18 miliardë ne atyre mas luftës për të bërë tregun më të madh në Ballkan? Kjo është e vërtetë. Serbia duhet ta mendojë seriozisht. Ne s'do ta lejmë atë të jemi ekonomia e saj. Jo 100%. Do të vinë masat të reciprocitetit, do ta ketë edhe më zi. Kjo është, ka rënë më njerë në fakt shifrat e importeve. Jo, nuk është probleme shifra. Serbia duhet ta kuptoj, shteti i Kosovës është shtet serioz. Ne kemi shumë probleme. Është shumë e vërtetë. Por jemi shtet serioz. Një shtet që është ngritur mbi dhëmbjen e vet për të bërë tregti me Serbinë. Tash 18 vjet, 18 miliardë minimum që Serbia i ka marrë nga Kosova. Edhe ka bërë treg. Ne kemi hongër bukën e armikut tonë. Kjo ta politikan kolegë tuaj e kanë lejuar këtë të ndodhë, mos harroni. Kështu është. Nuk du ta gjykoj kush e ka lejuar. Po, bëjmë një retrospektiv, po kjo është e vërtetë. Unë nuk po e gjykoj tregtin pse ka ndodhur, Blerim. Po e vë si fakt në tryes për të parë që mjaft është mjaft. Serbia duhet të zgjohet dhe të krijojë raporta të shëndetshme me Kosovën, me Republikën e Kosovës. Në qoftë se duan ata të përcjell. Shiko, ata në veri kanë dhënë ne jemi Kosovë me. Ku do të shkon veriu? E din ku do të shkon veriu? Drejt zguzot shkoj askund. Edhe s'kemi nevojë na tregojmë asnjë ushtar në veri. E dim se Serbia ka kërkuar vetë të dalë nga veriu. Ajo aty ka qenë. Ajo kërkoi ndërmjetësimin e Gjermanisë për të dalë nga veriu. Ajo ishte aty me të gjitha strukturat paralele. Po ato ishin duke e glabruar vetë Serbinë. Se s'mund ta mbaj. Është pjesë e Kosovës, tjetër është shtrirja e autoritetit tonë. Jo, ajo ishte një territor, pjesa veriore ka qenë, ne kur e kemi shpallur pavarësinë e Kosovës, ajo pjesë ka qenë e kontrolluar për shtetin e Serbisë. Serbia ndërkohë e ftoi Gjermaninë
unë pe spjegoj pak në formë më të thjeshtësuar, po kjo është e vërteta, e ftoj Serbinë, e ftoj Gjermaninë që dalë nga veriu, dhe t'i firmoj institucionet. Nuk ka bërë për hir të tonë. Po s'ka ku ta qoja e veriu. Se veriu është e Republikës Kosovës. Veriu është temë, po sa vjen fare në fund, fare shkurtimisht do doja vetëm një përgjigje racionale, sepse keni zgjedhën PDK, aktualisht jeni në kryetar, po tani zgjedhjet, ju e dini, mund bëjnë rrotullime të ndryshme aty. Ku e shihni veten pas përmbylljes procesit zgjedhor në Partinë Demokratike të Kosovës, që drejtohet nga Kadri Veseli? E shoh veten te projekti nacional për Rininë. Ky është projekti për mua mbi parti. Faleminderit shumë për intervistën. Kisha kënaqësinë, faleminderit. Ishte Rexhep Hoti, koordinator nacional për kulturë, Rininë dhe sport. Folëm pra për programin nacional për Rininë e njëkohësisht edhe për aktualitetin politik. Takohemi javën e ardhshme. Mirupafshim.